Protesta e thirrur nga Partia Demokratike për të mbajtur më 60 orë para kryeministrisë së shndruar një arsye për plasjesh mes PD-s, policisë së shtetit, qeverisë dhe bashkisë së Tiranës. Kjo e fundit të dielën vendosi të refuzoj kërkesën e PD-s për leje për protestën e 60-orit. Si pas bashkis, leja nuk jebet për shkak të perimetrit të siguris, i vendosur për shkak të samitit BE Balkani Perëndimor që mbahet në të njëjtin ditë. Për këtë bashkia propozoi sheshin Skënderbej për këtë tubim, por kjo është refuzuar paraprakisht nga ish kryeministri Berisha. Ky fundit të shprehur i vendosur që protestën ta mbaj para kryeministrisë, për kundër faktit se ajo është brenda perimetrit të sigurisë. Burime nga Selia Blu bëjnë me dije se për të diskutuar për detajet të mëtejshme, ish kryeministri pritet që në ditët në vijim të thërras krerët e degëve të Tiranës. Pavarësisht kësaj, deklaratat e ish kryeministrit flasin për një vendosmëri për të mos ndërruar vendin e protestës, gjë e cila është theksuar në çdo postim të tij apo zyrtarëve të PD-s. Mbetet për të parë cili do të jetë vendimi ish kryeministrit, por nëse nuk do të ketë tërheqje nga vendi i protestës, ekziston mundësia e përplasjeve mes protestuesve dhe policisë që nuk do të lejojë kalimin e perimetrit të sigurisë.